Richard Grenell, diplomat i kontroversi, shërbeu si përfaqësues i posaçëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor gjatë mandatit të presidentit amerikan Donald Trump vlerësoi nëpërmjet një postimi në platformën X të njëjtën se liderët e Gjermanisë, Francës e Italisë aktualisht janë duke përreforuar politikën e Trumpit ndaj Kosovës. Reagimi i Grenell erdhi pas letrës së kancelarit gjerman Olaf Scholz, kryeministrit italian Giorgia Meloni edhe presidentit francez Emmanuel Macron, drejtuar kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, në cilën përcuan mesazh të qartë për rrugën e mbështetshme të Kosovës drejt integrimeve europiane, posaçërisht në kontekstin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Më në fund, europianët përqafojnë politikën e Trumpit për Kosovën. Italia, Franca dhe Gjermania i thanë kryeministrit të Kosovës se ai duhet të bëjë progres vendimtar drejt zbatimit të marrëveshjeve të kaluara, ose ata nuk do ta mbështesin Kosovën në Këshillin e Evropës. Unë jap merit Italisë që bëri Francën e Gjermaninë të veprojnë më në fund, shkroi ai, ndryshe boshti i shteteve më të ndikuara në kontinent kanë ngulur këmbë në një letër dërguar kryeministit Kurti se Berlini, Parisi e Roma e mbështesin vetëm draftstatusin e propozuar nga përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd, Miroslav Lajçak, për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë.